zot, jem. Ngani. Ue, Rozme, për ka bashken? Ha, lot, sot ku ha shumë e mirë thashtja o që si pite me kip. Ja, ja, bana katë men, ja. O bo? Hajt, hajt, kështë të gulli mës në pengë. Azu, majnë damën dhe, sot këna me istërvit goditjet ngëll. Amo, gulli do të me orë si pasoj e aksionit. Jo me lonë gull për gjusës fushës, sa e ndodhë një herë. Hajde, hajde, dy herë, me raket kampionatet ndodhë. Kështë që, na këna me istërvit set aksionin. Dertuhet aksioni, prej aksionit vjen gulla. A jemi t'kjort. E unë e balj, a bëj pjesë në këti dejnë tone, a petëm kelonë mazdore. Hajde së susto, hajde, hajde. Mësëtët, bolë, mësëtët drita syve. Nga e bolin. Boli ka vendus, më morë me ty. Atër ku menu gartë për ty. Bilin edhe me rozën, pro me patëm lofin tham. Shë që boli pëtë më morë me ty, pa temi premtu boli që e len vajtimin tash e tutje. Pse balësh, a pëta mërmenja që di me bonaj se në tjetër përveç vajtimi ta? Me balë bu, mëse në nërësën vetër. E pëtin, boli ko besim ty, edhe pa i ke me halon bes, kështë që në do të më morë me ty, edhe ti bolit ke mu avancu, ke me dhe si shlim tore, veç nërmal, jo me mëzi. Ja balësh, edhe on e di me knu, nejse, nështë ta bashkë si shlim tori nuk di, a maksim muzika vajtuse, ti qoj balë. I ke balë për mëzi. Kupe din që s'jam balësh, am ke provua? Pa nuk je me balë, nuk je për mëzik, se nuk ta baj rafsh, pas je për mëzik. E në nërma këtë farë mëzik e ta moment ka të falë, se se nërmat mi prishe. Ja, balësh, muzikën tash e këm vend vajtimit, se me vajtu mu nuk pëmuj, se jom tho, jom ter, jom shter. Nga e bolë, qërë, prezke, susu, boli, kam morë tash e tu t'jem e tu. Kam e t'avancu me t'quk për pola, kam e t'bosu lemusin ma t'mi në ligë, ti ke me lënë gulla, ketë medet, ketë cendë kanë me full për ty, susuja, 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 susuja. A pëtin, tani, kur t'bosh emën, kur t'bosh fëmë, qeshëm në zmirë. Kur qeshëm në zmirë, si që kesh atjet, ja kesh të tani vajtimi dhe erin, pëndë se lërdu e ly venit. Amo, ti dësh me lënë vajtimin, dësh me lënë mëziken, amo në vend boli për shtonë. U kry balë, falimderit shumë që për më ebë një të shtyme. Hajë ta shkët e lehtor atje dhe fokusë që më të sërtë. Azu! Zhivko, Rinar, Suat edhe ti. Jun, këtë ushtrim kini mu konë... Asta, jun ju, që të më nga duma. Jun, këtë ushtrim kini mu konë Sulemues. Këta tjetë kanë mu konë mbrojtje. Dhe më honë, ju kini me ndërtu aksionin me dhe gullë. Këta tjetë kanë më konë mbrojtja. Aksionin e njësë me rinurin. A jem t'kjort? U kry balësh, krejt dhe regull është. Ma ombre balë që të vesë në njëherë që athash. Ani, a bën balësh edhe njëherë me nga të regu prej fillimit? Uaj, gjoja jam, gëjë minë që ba tamë. Ti je me rinurin, me Zhivkën edhe me djollë atje. Ju e keni për detyr me lonë gullë. Këta tjetë e kanë detyr mës me lonë ju e me lonë gullë. Qika që tjetë me sosu është? Po balësh ko ka mirë milon stërvitjet krejt pra. Po pse bre balë ka ka mirë milon stërvitjet krejt? Po balësh ti po thu na duhet me dhun gol, këtas duhet me pranu gol, kështu që ko ka mas mirë milon krejt edhe dy parë dam të knasht. Jo bre sosu, Bobi jo ka do me thonë ajde kështu me kse e kop tupin kështu ajde, e si kështu ajde, a pedi që shpo du? O, alot, që be vlasë nëjna të e kuptu, dalëm edhe këta na për qilë neve, a bon? U kry. Në fashtë të e nga me stërvitje. Rinar, ti e merë tupin e ullhic, dhe mohon një kësisht e kryna ushtrimin e sulmit edhe ushtrimin e mbrojtje. Sa bedin, ti e ngull. Susu, për cëllerin e urin edhe Zhivkën, ti ke mohon i fundit. Këta e ndërtojnë komplet aksionin për ty ti në fundi që e ngull. Hajde. U kry balësh në regull është. Hajde, që në tash? Jepja Sulemuzve. Mera ka si si? E unë e babë, ku me lujt? Ti babë, ku të dush, ku të ki qef? Ki bubi që të nëjë koncert? E kam një babë sonte, amo pëtut nga me dollë, për në e që atëmve që më gjojtë në atë ditë. Ja, bubi, të heqë më stanin, se vishë dhe i sa të i gjejmë kush jam. Në momenti që gjejmë kush jam, leqës kanë me të gjumë, po foli kanë me të kërku edhe katëra gjyë shi ty një. U kryba. Hec. Nale, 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 gjojë, mësët, për që po lype pale, anaj, anaj,
Qine jo pal gulli jën, që të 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 malon gull, qa pali, kane pesa ne, haj. Ja, Valesh, m'falë, për m'vjen keq që duna me të përmisu, po gabim e ki, se kjo është golla jona, i Sapedini është me neve, mi jep gollën e Sapedinit i bjen që ja kërja na jep gollë vetit. A, stërviti e, maj lëpa, maj gjoja jem. Unë e pa thamë që këne jep gollë, mosëm kalzati mu mumë për më përmisen, maj mundin keq. Edhe Rinar, Zhivko, pasanja djolit mirë, ju pesheni që pjek syni, pasanja pak ma kështë. Suat, cili sy po ti kloq? I djathti, në Gombira. Dhe më thonë nëse djallit po i kësyni, djallit na po i bjen që duhet me pasu pak më në të majtë. Ja, birë, nga, e ke keq kuptu, se nëse këti i kësyni djallit, e nëse ambasoda e Kanadës në i qënë vizat, kalzajon e ty. Hajde! Nale! O, Suat, o, Ahmad! Po nuk ba mre bal me nejtë që të mo për mbrojtës kundeshtorit? Po përca këto o balër se herë për më thuri që tu herë për më thuri që aty unës, për më sumë po të bim fije. O, zeta më sobër, nuk më unës të su me nejtë që të se së më ne jep gullë. Kush? Ja, më së para gjiko balër, kur nuk i dijet në ashtë edhe mu e jepi? Ve gjëme jem, oj ljuk pa jem, nuk ba me nejtë që të se jenë offside. Qërë e vijem brojtës ku është atje, më nejtë nëse rënd të që të, me ta pasurin në urisë në jepë gusë në gjithë të fësajtë. Qëka unë me pare kivisht dësh me letëzu? U kry, Balosh. Mësë më barë rëmës, gjajë. E nërë, stes, pasa nga dhulli të upin mirë, edhe bone se jepë të gullë në qëtë aksion, dhe i shka mi hongë, kam i mytë dajarë. A ju mbrojtësat, bone e hangë të gullë, dine që veç shdukë në dyqysh, se dhe i shka mi hongë. Të kry me ki, Balosh. Po që e të thonë, trajner, në stërvitje jemë vlodet me gabu për më mësu. Ja, s'duhet hish me gabu për më mësu. Je dhejt me mësu pa gabu. Une që shtë fulla, e më se bani që ato të njëshirin. Hadë, hapë, hapë, në me pozicione! Fuh, bro! Sa da kutë për që tjetë? Se edhe është gullë, ti vlo dhe jepe gullët me jepa qore, edhe është gullë. Se edhe gullë për tretë, se është nene kone. Unë e tash njerë më praktiku u shtrimit të në me dhe gullë. Ju më më dhe gullë për që tujtë, asë dhe të një. Se unë e ditë që kanë të bo. Në përbara! Mërëtja sytë kodës e drejtë që ju hanë. Sa bedin, edhe një gullë e mërë të ka onër drejtë që në onër. Hajde! Si mos më kohë normal, ati si mos më kuptu u Shqip. Mërët e për të mirja u spiguva u shtrimit. Mbrojtja nuk ban me morë gull. Asulmi dhët pa tjetër me dhëm gull. Këta e dhëm gull, pse ju mërët gull. Ha? Ti majmon? Qaj hapshë e sytë atë? Qaj hapshë e sytë për dresë? Dre, po i kje për busha. Që në gajnë, a ti klabast e zo? Ti e kolleri mundit, me të dhët fëllëvejsat në Instagram të më pëstu fëtë për ditë. A këtë të pati ngolla si kur që hecë? Spo të mërë fajë në... A që klakë përë! Mërë mërë, vetë ti të mbretës, a ti ngolla të përbire u e të golla! Si o mërë mbretës... QUJ! Josh, dhe zë njo. Ti? Ti atë si kur që hecë, a? Shka me bëtë është? QUJ! Jë mirë. Aaa, gjokë! Kuj e gjokë? A të që kështë për pëtë e më akërsi zonën? A këtë e kur që hecë? Shuj! Shuj! Latë nuk o fa jem qëtu hiq! Qati ve njerëzët ti që pu ju thunë brojtje, ju thësha një qiner, higli pi këtu, ato rishi qati edhe unë së në shifësha kur gjo hiq! Ama bash! Po, e? Ty e dosh me t'lonë malë qati. A ti kur mës me qi ty në dritë? Në malë desat kisha unë dritë që ishe shdukë si si folë. Sulmi ullë! Majmuna! Ketë mira të kini t'lëp! Nuk konë një t'lëp me kushet ma t'mira se ju! Edhe atë petë ju ka hungër drejtë që i një qupesh! Grahni mëre bëthës!
Hej, ma djela artë moshën kini në stadium. O e lesin të letë hamam tana. Letë rejna që ashtu i të qfys të nditin, jafa që ashtu. Vesh edhe kaj banes të klubi, kam i të një blirë, ju, ura hatun. Esë mbrojtja me bo punë bashkëpit. Ku. Që shtu madhe një më fusha? Se në zështë e gilota? Po dhe pëse që ko? Po e një marje normal, e një vetja, dhe që gërba mu ka këput pëj pasa bojtjëm të fshin stadionim bre. A diti që kena loj me Prishtinën sot? Unë e kam qef, kur dhvim Prishtina me po këtu që Roza e ka bu pas stadionin, dzizë ka bu stadionin. Që ka bu nështë? Për një minut më dofë mëre, më të mandjen një ndionin e vëgjel? Datë, djem, datë. Datë në më shumë shirëni, datë në, se bja dreqi. Qashtu? Dreqi jo hongët. Pa, da, Luki jem, ku t'ko mome, a i mirë? Mirë, be ma, mirë. Zemra, mome. O, josh, ku jo josh? Që e vëlla që të ma mënu leo t'a shpirtin, shumë, e sën s'po marvesh. Josh, poshtë lumin Allah që ma mbrun ishët. A, ja, në atë sektoro, Sabedini. Se apë kështë e më shëtua? Uuu, farte kështë që punja. Pa ma që shqia, Sabedin, hes më ngëll, hëtë, jepi, që pa e fërt. Ta ka drilla. Ku, e, bum, ba. Va pasha zëtë elektorin e ju, edhe nuk kine shëtë soko kja. Ani mare shoti jam tjeti që nëse më gjelë halasë kur ta po citi të opin edhe lijetën kom qëtë me shkri. A po të kujtëve taj rasën Dimitri Uvi? Kaka, mo, veç ato mos më kujtë kuku që farasën. O e lojnë në paskon që to që më bate bazel. Në Gjermani dëllëm e një s'kishëm që a e bom, mërse që më banes të nejta, pëtën? Dëllëm një farë fushë e shkona të, një farë bogare. A, një qka më ngu që këto me fjallë, se të ka rëk shët. Në kry, në këm, drejt, 6 vjetë, mas 6 vjetë e pa dejtani, që? Po getë edhe mu e më ka rokë shot në kry, që ato të ku me gjusmaku, ne? O, doli jam, jaja, ti s'kom rokë shot, ty t'kena haru në dile, atë kujtuhet kërë e patëm haru të bunari? Veloj sa në ditën pa të farru. Nese, djem, hajtë tash vazhdojna me stërvitjena. E, vlat. Që 20 vjetë t'ina martu, kur njëa nuk dole me hongër një darë, ka një drejka si familje që shqim. Djem, nali është rrimet, nali. Se t'i një t'lirë, se se t'ka ka dit e mirë me dole me familje, me t'u kënosh, me t'a hongër nëjtë që bapa, nëjtë bereka. Që që se t'e kini pëshim. O, Ljoth, po mos e kina lojnë me Prishtinën që a bona? Po s'lujmë, e qëri nërë, e lojmë qurëm do ketë, po klubi ju no. Kur dojmë lujmë, kur s'dojmë s'lujmë, që? A, ta hungë shërru më lakë zemën ta hungë, ku pëjmi, allot, që mi vletë së dëshirat krejt, zemën ta hungë. Ja, më stani, vishte sërën e qitë farë punën me shlinë tonë, nështë ta që më kanë gjujtë edhe shkojnë asë atje. E, okej, po shkoj po bona gati pra ome. Okri. Hajde. Hajde, Josh. Qyshme, lotë po dënë manë lullujen. Ja, më nuk anë lejlujen, vish nuk i lujmë hezë. Po jo, bre, nëse nuk ka koptim kjo që e të thonë ti. Që mërë, s'pas ka koptim kjo që pa thamë ne? Po, në klubi jam, qa du bëj me klub teme? Që set më ka tek me dhonë për parësi familjes tem para futbolit? Apo atë nomi, s'mo atë nomi. Ngon, bre, dos. E hupëm 3-0 në tavolinë. Gojë qitë sekretorin. Edhe hupëm pik. Aaa, gojle s'ta kam për 3 pikune. Që edhe me kërdis, nuk e këm kërdis, kështë që 3 pik si kem, si s'kem. Edhe më këpshë me 3 pik. Apo shpollën kam pjen, aje, pëshën ta o, në ka marrë ljumi. O, Lot, ngon për ngoqit sekretarin, ka pasuja kjo veprim, nuk është bërqetijesht. Dhe kjo federata mundet me në denu. A ka pasuja me atë muaj se me nërë o Serbija? Ja, s'ka, ja. Pa në shumë i prazet një. Djem, se din e të bu këtër për që të farë punën që me kanë sulmu tare. Josh, a ka na i treja ke mujtë mjërë orë në gjurëm që aty në farë djemës, në farë majmunat? A, njerë nuk ka kur gjo, ama jem t'i dy, hala. Unë e Lot, meta kur kullon nuk disha a me rujt djalin tanë, a mi këshirë se kush janëse. Ato bashk letë, s'kishin ka luqesh në me mua ato.
Po të është bresa për din me amojt men ftyrat? Po Jonin, ftyrat ja umoj men, ti vet gjejmë në të kalëzisht i kusho! Ngombi bre, ngombi bre se, lot, nuk është mirë ju mu marrë me këtë rast. Ju dërën me lajmëru rastin polici, polici ja mire. Nuk është kjo punë personale mu marrë të ashtyrë. Ja besë nuk mirët policia heq, po mirë na na ve. Unë kanë sulmu, dhëtë me sulmut. Arre josh, i veteroni. Ta besërë dhe bejosh një punë bërë njosh që ato nuk ma kryve për kërë që bejosh nuk je. Po Maria, unë e më të mirën prej vetës u mëruva me vopë, e gjoj kësve. Edhe pap, shëqërë që se kanë qitë për talët, adi se më këshin ba hurë, pap, këshin thonë, qëretari që farë tukë, se edhe që shka i këse në vene. Edhe kur ti nëzesh, pap, ja ba një video të thonë, tari maj furti, tari number one. O kry daluk jem. Edhe, mësë më thujbe, pap, daluk, se nuk jom o daluk, tash jom vepone. Se nuk jeti daluk, për ti jeti doli jem. A nuk është apendim bobi me thonë daluk. Po s'po dube më më thonë daljok hje, se s'po më bëllqen. I ki edhe 300 fjoll tira, t'i shko me zgjidh ma t'keqen, babë. Koti jam, vashat, hajte! Djem, hajte se... Hajte vashdojnë, hajte kalufsh i mirë lot, po mrejt, që me familje tonën, kalufsh mirë si jemi, një jom nga ma vu në telefon. Ja, ti me neve ke mordë, lejk dojtë ma bete, me neve ke mordë, hajte. Ja, nëse nuk banë, ja që pëthiri li konferenës për Shtipëne, s'ko da orë Prishtina nuk banë lotë, në horë dhe mësë me nazjetë kërkon këtu, të organizojt ju ka të zëj, të gjenë e arsvi e pse o anullua diçka. Ane, të dhera konferenësën, konferenësën e lënëri njërë në Shqipën, ti vje me neve se i dirru, hajte. A të qysh, hajte, vazhdojnë e ju shko ne, qop ne po heqin luje. Klubin një që jesë drimin se me o hejsh të ljuin. Ti me mu ki marrë dhe asë i zonë hejsh më stani. Ja, me lot, nuk ish harë, me lot, që po vërë. Hajt i klapët! A, du, shëmë bërë dhe ashtë një, shëmë du! A, dive që shëmë ke emocionu sa du! Ja, vërë, pa, kërë nuk jenë për familje, për kanë hajt. Për që për nëjëna? Me këzu familje, me dollë, më shëtit, me ongë, që babë, në i diska. Du, edhe une shëmë, gruja e me parë. Pse bre lot, po ki nevoj me thonë që ta gruja e me parë? Po një me para dhe vetë mja për ty. Po një dëzën e kompozë dhe gro tjera, ti e din. Ehej. Për shemull, në në lapidarës në gru e kompozë. Këti këm kalëzu, kur më shes ti këm ojtë grotë. Për që ta du bërë ty se ti e fërtë dhe i sinqen. Je i je, gërdi shish. Gjoja jam. O, kulli jam. Mu. Nështë api bjena din një hinë mes kësoj romancës ju i që keni lotë, po besoj që nuk ishtë do shtu në marrë me juve, i te për t'jam lotë këtu. Edhe une, edhe plot do t'jirë këtu, që s'ku shkone vishë ju dë? Ja, na kejtë bashkë. Bashkë, që shtu kejtë sa në të bashkë i bojnë. O, sa ma kalla bëllëk, qa që ma miro? Zban mu do njerëzit me tjetër, zban! O, josh, me qëtop, me qëto shtrofa që du në grif! Garam, kallu me njore për që ta që pa. Trenera, bën me nolë që të se ko zbriti. Po, pa që. Nale, që kësë të, Qok, hajde për të mirë, qok! Lot, pëse bre nuk e morëm edhe një taksit e shoferi e më kishëm shku me dy kjere, pak mashtë një. Jo, përse, jo, përse këtë orë ju, se ju. Se që të bashkë, që të e lezeti, rrugës njën e banë, një laf, një mohabet. Rruga o interesant, se ku të mërish mo ati ku gjësë, o? O, birë. Po ti se si jam ka di që në përmajt fëllë ti? Ja, ka fëllë ti, ki përvoj me konferenca, tala ma shpesh, ka përka fëllë. Ani, ki përvoj me konferenca, glëshari i kesh, për përvoj dy konferenca e më ka ma shumë së ti. A fëllota që me thonë? Ja, sen. E sekretari? Ty është asë një fjallë. Qush be sen s'ka dhënë që me thonë? Po që kam i thonën që anë lulluja me Prishtinë? Po, ka për vla, ka për thuj... Fuj që është? Qashtu qysh është, një mërë kleshari qashtu qysh është, mi thonë ju ka te krasës me dalë me latën, me dalë me familje, për qëta anë lullu e me Prishtina, po? Zotit në modë, bërë. E jo djemë, por zotin a që të lashe e kjeni, lemani mundor, vërë në drejqë konferencën. E djemë, hajde, a jena gati? Po që, për një minutë. Hajde, që vishtë të pine dhe drejtë. Pine ka një, a i sekretari po pine me gajbe? Shac, që 20 vjetë s'kom blek kërë dhe rohët, se dhe kom bërë plan me t'li dhe rohët. Jetë të shregar dhe mushat. Jo t'yke. Ja, bravo, Lota. Bravo, bravo, t'lumë, Lota. A ke bërë kërë thojtë, edhe mre t'i gzuhët kër i bërë t'na i dhe rohët. Shuj. E, që t'ashni,
10 metra drum i kidh rrët për meje. Kuku, shatë që shumë për pasurve. A janë bën nga qarë? Ja janë qarë, se bën në qita. 5 metra qarë, 5 metra ardhin, pizzinë, që është të qyshtë pilqenë ty. Bala be babë, bëllë gjusë njeri jamon veç, ta shti për di ka pas nga ta ollë. Që me që bo? Po qysh be i blejën gruz 10 metra drum vërët. Bërë lëge, bëmë. Po t'keqe këtu e doli jam, që ko t'keqe? Po babë, du t'mu po pak ma romantik. E i drum të blejën për mund zë, e jam një abovoro dikujnë. Po djoli momet, po nuk ka lidhje a shpirti momet. Nuk ka lidhje, se dhërot njëre nuk mërët me zgjith. Qëpore t'a blejë dhëru se du t'me pranu. Edhe ngo momen këto, ashtë ma mirë mja blejë momet të 10 metra dru, a dash nëre së rinjëreverin. Rinjëreverin mërë pëse qa me momet të. Lop, a kisë a kisë mi qo drut? Pa po sa vetin, ku ti qenë në shpi, qojnë a kisë mërë. Sa kisë zvogull, mi qo drut. Po, kam. Marë ti mu një rëdrejnë spira ti baj krejt. Sot të mingla. O, sa ki zvogl, a ki për mi qa drut? O, sa betin, po bre kam. O, për të vogl, për të vejtime, të vogl, sa ki cë. Ajku ti marë të shmija i cëvdojna, të tërëm. Nga të pajtuna me tërën, po më gjenë keqë për ju thëmë, po, adin, e shtosh me nëjë dhëro tjetër me abo gërus, po, ju dru, adin. Ka pak ma romantik. Qka për shamu? Lotë për di, mi blejt diqka, me qunë kine moa, e din? Kine mo, po mbilqem. Ka të shkine kine mo, edhe se kine me shku në biqashi, atha kanë kine mo, hesme. Hajde, hyllin e për kine, hesme, hesme. Vishë të godit ishte drunë, hesme hyllin e. Ua ti, hej, hajde shkine, hajde. O qush jena kon në bërë që aty krejt farefisi të angër fli, ka pas fli për peqe dhe do speca barenje e unë kon dhe djath sharit dhe diqka veç kure kena pa banin lotu e ngreni njeri zhak me ftyr për asfalti e te ka pru të bunari e te ka pështet të bunari tja ka këthy një kofe uj se a ish pas fli vëp kure ka këthil e që atër ti ka hi tull goje gëp, gëp, që aty për herë të parë kom pa që është njerit pion drejka në gjyrat e ftyrës, o sa u bëjke i saret, sa u bëjke i këtë, sa u bëjke i zi, sa u bëjke i gjelbër, deri e përdohi i krejt. E krejt që kjo storje, krejt që kjo storje ka ndodhë, veç pëse që aji Rahmetlia i ka thonë qërimtarin, djolit Balitlat, i ka thonë e ki gushën e madhe. Kër i ka kazu qërimtarin Balitlat që aji ka thonë, aj normal që Balitlat të qartë, aty s'ka pas që ka me bomu, edhe shku, që shdo kom puna. Po, për tjetërsen këna ardhë besuat. Për çka këni ardhë? Për ndeshën këndër Prishtinës. Aaa, ja, ndeshëja këndër Prishtinës o anullu, vlaqka. Ardinara, është e vërtet të? Po që jam e thome, vlaqë, këta një shpi bodali, janë adinë se cilë e ka atë verzionën e vetë. Po, ndeshëja o anullu. Pse, mërbur? Kemi lujtë, vlaqka. Kemi lujt, o jo, veç futbol, kemi lujt, prej menve kemi lujt. Kom vjen me kajt edhe nuk pe di qka po m'nhal që s'po kajt. Ej, që 3 vjet i kom hargju këtë të FC Lata, kësha mujt më kon, shumujt më kon më vlat në një klub normal, ej. E, pëse o anullu loja, naj probleme federata qka? Jo, më jo, jo, më rrë me federatën mirësht. E kosh, Lata? A dini që rezultatin tavolin është humbja 3-0? Qka keni mërë djem të regonin njerit pse u anë në luloja? Që vla të regojnë? A dini që shukon puna? Ajo, na patëm me lujt lojnë për një, me patëm me lujt lojnë me Prishtinën, po të zaraz, pa qef me shku nga biqarshi, me shëtit apin qarshi, edhe i tha balit lata për më qanë, edhe i normal që s'ja prish gruz vetë, kujna normal që nuk ja prish, edhe i tha po mëre, po të qaj edhe anë në loj lojnë. E shka nuk pas kanë marë ty mu shëtit së ada? Ku së më kanë marë, nga biqarshia? Po. Po vëlla së më pas kanë marë. Mëre në ashtë ta më kanë lypë ata, ha? A më kanë thirë? Në ashtë ta më kanë thirë, ata më kanë lypë, gjithë ka mu së më kanë gjithë, jënë shku veç vetë atje me hongër, e kanë në i farë burekit mirë, aty e qesin me mishtë blumë, me speca të rshi, me së gjokë, me gjithë qka, me një ajran, ona shtë, edhe i blenjë qlirimtarit te, sha mu nuk më blenjë kur gjë, që e qëfar fati kam. Hajtë se të mërë, përëm tjetë të lata. Zhivko, ku i e mërë e te? Në këdoj, vesh pak një konferencë, ta është dalë dhe... Që në konferencë nuk ka të më interesu,
Pse nuk e ke pastru banjon? Sa herë kom thon pastru e kur t'lohesh, a merr vesh ti? Kam dalë vesh në krym konferencën, na falni vesh po të ka. Oj, lapidare, ka dalë, moj, ka dalë. Kosovë kokë si sene? Vala koqe! Kuuu... A bab, a tho këto këse, ade... Kështo, ade që i qesin në rath, kështo ade... Me rukë, me thyre rekordin, kështo bab. Qa është dhe bab? Se be bab që i qesin rath në sheshe ma shumë bab, ade me rukë... Bëk, sa qa i thuj? A, me pas edhe unë një që mundoj! A jave se s'ko pa ade i shkojnë ahina në kjena ma mësëm shërlani? E kështë mungën e qërbaf belot, i mund të usën të qëtash. I dhe pëse nuk e kështë mungën asë një qërbaf, se one nuk jam mund, ko të kjuna kjenën qyrë. Dhe po blim di shka një herë, tani. O të zëtë një jetë, më shumë shumë dhe për tamë. Herët këm falë që kërtam di shka, kryeset mësë, o qaf gotë. O, a ki nitrora meti, oj, o... E në paljo, kuzhina lukë, banjo katastrofë. E pret me postra me në ty. Oj, lapidore, në pësikë në në konferencë, e rejma sa netë, që tash mo? O te, ani te, më sta një atë zonë, e gjerë më ke bo. Ti krejt për shtetë. O, na, kushtavar... E shurdove. Stresa e mirë, vla. A do me ta thirë nëjkën? O, thirë e majkën, bre. O, thirë në një ambulansë, diko, shej! E, o, vla shkën nga më këtut në shumë, ose që qëta të kanë transmitim se horë banë. O, kryo. Hesh mu beti, o. Shka se njerë këto, vla. E më dreqëtë. Lotë. Tash me atë salën tjetër me hi, keni film romantik. Ti me gruje dollë. Qa bre, se filma që dushën në vënda? Kure lot, po jënë filma romantik që i kushtuojnë adin dashnis, qifteve, jënë pak ma të lumëtën. Ti është një film horror. Ja, sekretor, ja, se filma s'kam qef me këqyrenë. Unë kam qef filma që ka lufta, adin që ka gjak. A te përshemë allase filme në Amerikë që bonë, që shkujnë dësheshni, dikën me një farë venë, nuk e din ku janë, hupin, tani delaj ato rrrr me shorri mytë, një ka një orenë, qëse, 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 qëse është film? Qëse është film kështë epsh që më knoqë krejtë? Gëmë minë sekretarë që pëtëmë, se nuk t'ja njësë filmi, të manjek policia me helikoptera, me kira, me ketë hojnin, e të gjuat a mes vetës, të akshyri be, se dishe dë vetë ato ullë, të mama abet, së të akshyri atë filmin e. Këtë zaman të ho, be, këtë zaman të ho, edhe shijet i kënat njëta, edhe mund që asë i filma më pilqenjë lotë, vrohën, prehen, gjak, shora, ku ku farë të pilqenjë që dhe. Po dhe po, ajë filmi dupe me të mojtë, me të mojtë të nësja njërë vrojtë, i stash, jaj dëllë ma shpine, i e pak atin pak si më tukë, pas janë ej, së filma është, laka të full. A, vola unë me qef e kësha këqyrë Marie në lotë, se dhe është serial familjar, edukativ. Lot, mu e më përqen popoj, aj që e ha një kjilë e spanak edhe që i ban bumbar ma se i tjetë. A pe ti? Bravo, bravo, se me të bravo. Lot, mos t'i pengoj, po dalën e vazhdojnë e kësën e filmin, ju që tut nga pe i filma u horora diqka, adin po, nuk më pëlqen tjesht, adin, ka shumë dhunë, nuk i pëlqen. Po dalë pi presë për pora që të edhe pepi një kafe, po o diqka. Shuj, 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 rështë e shuj. Bab, atë më kalëzu që shgjeruat filmi Spider-Manit, bab. Papa, pëjtë më kalëzu. E bab, atë më kalëzu që shu gjeru Supermani, aty se dalëm prej ati, bab. Papa, pëjtë më kalëzu edhe për këto. E bab, atë më kalëzu që shgjeruat Batmani. Papa, bab, më kalëzu edhe për ton, edhe për ton, edhe për kejtë, me shumë filmi më kalëzu, edhe më stihin e rëndash. E bab, atë më kalëzu që shu gjeru aj filmi Dë Krisman Pares. Ja, bab, pëjtë pështon së më kalëzu. Që shgjeruat? Qërë, bab. Që të kenë ato dy krismat në Paris, bab, të ashtë të abaj edhe Parisin. Fonse, fonse! Në këtë ty, në këtë ty!
Ati bab, aj avneze qiri që e pat mytë Skënderbeja në bab. Bobi të kojnë të leqe, që të që të mja njës film. Hajde, hajde, hajde. Hajde, njeke, njeke të imë fërë, njeke të imë fërë. Hajde, hajde, vroje, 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 vroje. Pa pak, ha? Ka? Pa tute do lema? Po me babë. Mo me babë se filmon kë, nuk eksistojnë këtu. Ti e rrana, këtë. Qëkë, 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 qësa qëkë, e po s'pëlqen? Pas ka nëzot gjumë. Sekretor, sekretor! Halo. Qumë, shko dhele të nolin filin se për ishin gjumën për hadre ishin e kantën e. Po, së do më gjokë. Qumë, më sëmë shërëta të imonë s'banë. E, se qumë, të e fshin stadion. Ma, Laut nuk o fa jem, qëtu hiq? Qa t'i ve njerëzë që bëjë thullë t'i sunë? Ajde dhe njerë të pak atë hisë. Keshe janë me njerë dhe? Një qënë herë t'kom kalëzu, kur ta ndi qka kryeset mësë. O qa god? Se prijë të kalëzu. O ti, ani ti. Kat? Veç e për e ti këshkaj. E shurdove. Kat? Kau. Kau. Që të kenë babë dy krismat në pares, ta shi ta baje dhe parisin babë. Francais, Francais. Je m'appelle, je m'appelle. A di babë, a i avne... Që shi ka po se amin babë? Avne zeqiri. Avne zeqiri që pa të vrasë këndërbejën babë. E bab, a të më kalëzu për që shëtë gjiru filmi Dë Krisma në Paris? Ja, yeah, babet, që ta së më kalëzu? Që gjiru hëtë? Qërë e bab. Kau! Kau! Që tu kenë atë Dë Krisma në Paris, bab, ta është të abë. Ma vënë, mes, se me të ma vënë. O, sa kitë jam të të thonë, o, lop! Se për të hadrej, që. Ej, për spira, ki sa kitë? Haci, ku ti qështë të shpia, ti dojnë, kej. Eh. Ma ma qënë tonë. Boni katë.